Vajza një mbëdhjeçare. Një vajzë një mbëdhjeçare pyeti babajnë e saj: "Çfarë do më blesh për 15 vjetorin tim të lindjes?" Babai u përgjigj: "Ka shumë kohë deri atëherë, bija ime." Kur vajza mbushi 14 vite, vajza filloi të shfaqte probleme me shëndetin dhe ushtruan në spital. Doktorët i thanë të atit se vajza kishte një zemër të dobët dhe mundësit për të shpëtuar ishin të pakta. Vajza e shtri në shtratin e spitalit pyet: "Babi, të thanë si do vdesja?" Babai për lotur, duke dorë nga dhoma, i përgjigjet: "Jo, ti do jetosh." "Si mund të jesh i sigurt?" "Thjesht e di." Ajo i mbushi të 15-at kur po deti nga spitali dhe po drejtoi për në shtëpi. Pran shtatit të saj, ajo gjeti një letër ku shkruaj: "E dashura ime bi, nëse je duke lexuar këtë letër, do të thotë se çdo gjë shkoi mirë, ashtu siç të thash. Një ditë ti më pyete se çfarë do të dhuroja për 15 vjetorin e lindjes tënde. Nuk e di për atë kohë. Për tani, dhurata ime për ty është zemra ime."